Moti i Nxet, që shënonte pikun e sezonit turistik veror në Durrës, këtë vit ofron ngjarje kulturore në shumicën e netve. Një kalendar i pajisur me aktivitete është bërë publik nga Qendra Kulturore Aleksandër Mojsiu, që synon të sjellë një verë të mbushur me art dhe argëtim. Medaljoni i hënës ishte mbrëmja poetike që solli në Durrës Gjeniun e Letrave Shqipe Ismail Kadare. Aktivitetet kanë vijuar me festivalin ndërkombëtar të muzikës së dhomës, që është organizuar në 14 prill. Paralel me të është organizuar dhe aktiviteti i kërcimit në sheshin Liria. Më 15 korik, Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahi Vogli do të organizojë në Amfiteatrin e Durrësit shfaqjen Tani keni sy për të parë, duke nxjerrë në pa mënyra të ndryshme se si gratë shtuken në kulturën tonë. Mbrëmja 20 korikut në orën 19 në ambientet e Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu do të prezantoj librin Kërkimor të doktor Artan Kacani, Durrësi Urban para dhe pas pavarësisë kombëtare. Ndërsa në Amfiteatrin e Durrësit për tre net do të vi për publikun shfaqja e komedisë të prezanton Babain. Një vëmendje të veçantë u shkushtuar dhe të bukurës këtë verë përmes MIS dhe MIS Turizmi 2023, ku në 26 korik do të përzgjidhje më e bukura dhe më i bukur i turizmit për këtë vit. E ndërsa aktivitetet do t'i lënë vendin njëra tjetre, surpriza e kësaj vere do të jetë mbritja e trupës së baletit klasik të Ukrainës, që do të interpretoj më 30 korik në salën e teatrit të kulturës Aleksandër Mojsiu, veprën e njohur Princesha e Akullit.